Tjetër aksident ka ndodhur në Durrës. Aksidenti i rëndë u shënua në orët e vona të mbrëmjes së martë në autostradën Durrës-Tiranë, ndërsa në të janë përfshirë disa automjete. Ka qenë një automjeti betoniere që lëviste në rrugë në mënyrë të pakontrolluar, e cila ka devijuar dhe është përplasur me disa automjete njëra pas tjetërs. Një person që ndodhi në njërin prej automjeteve të përfshira në aksident ka ngelur i plagosur, ndërsa është dërguar në gjendje të rëndë në spital. Për disa orë, aksidenti shkaktoi kaos në autostradë. Mësohet se policia rrugore ka nisur punën për zbardhjen e plotë rrethanave të këtij aksidenti, ndërkohë që për shkak të orës së natës, për fat të mirë nuk është shkaktuar trafik në autostradën Durrës-Tiranë.